Leshim në spak të koleni Ferati, ku është zhvilluar dhe seanca radhës për Gërdec. Ndritan Minxholli ish drejtori i fabrikës së dëmontimit në Gërdec, sot nuk ka pranuar të jap dëshminë e tij. Por pse dhe se çfarë ka ndodhur, detajet na i jep kolegu Eni Ferati. Eni, mirëdita. Përshëndetje, Sidorela. Në fakt, Dritan Minxholli është një nga tre dëshmitarët të cilët nuk kanë pranuar të dëshmojnë sot në procesin gjyqësor në gakim të ish-ministrit të mbrojtjes Fatmir Mediu, i marrë i pandehur nga SPAK për akuzën e shpërdorimit të detyrës në dy raste, edhe në kodin penal ushtarak. Konkretisht, i vetmi që ka dëshmuar ditën e sotme ka qenë ish shefi juridik i Ministrisë së Mbrojtjes, Rezart Tërshana, i cili në fakt ka qenë edhe pjesë e komisionit të vlerësimit të çmimeve sa i takon fishekëve, por dhe municioneve që demontoheshin pikërisht në fabrikën e Gërdecit, ku ky ish zyrtar i Ministrisë së Mbrojtjes ka shpjeguar teknikalitetet se si kryej ky proces dhe çfarë përfitimesh kishte pikërisht shteti shqiptar dhe Ministria e Mbrojtjes sa i takon mbetjeve të rënda metalike pikërisht nga procesi i demontimit, siç ishte Tungji por dhe Bakri. Nga ana tjetër, tre personat e tjerë të cilët nuk pranuan të dëshmojnë në këtë proces, duke nisur nga ish drejtori i fabrikës së demontimit apo i asaj që njihet si fabrika e vdekjes Dritan Minxholli, së bashku me ish përgjegjësin ushtarak në këtë fabrikë, Sokol Gjeçi, dhe ish ushtarakun tjetër, Besnik Dautin, nuk kanë pranuar të prononcohen apo të dëshmojnë në këtë proces, megjithëse janë paraqitur duke shfrytzuar pikërisht të drejtën e tyre ligjore për të mos folur, pasi ata kanë qenë pjesë e procesit të parë gjyqësor që është zhvilluar për Gërdecin, duke marrë edhe vendime penale dënimi dhe ata pra kanë rezervuar të drejtën për të mos u shprehur. Nga ana tjetër, në këtë seancë ku u zhvillua ditën e sotme, ku i pranishëm ishte edhe zoti Mediu së bashku me dy avokatët e tij, gjithashtu u relatua nga gjykata se nëpërmjet Ministrisë së Drejtësisë ka ardhur dhe përgjigja mbi letër porosinë që prokuroria e posaçme i ka dërguar autoriteteve të drejtësisë amerikane, ku kërkon që të merren në pyetje edhe 5 shtetas amerikan, pra të cilët kanë qenë përfaqësues të kompanisë amerikane SAC, që kishte marrë përsipër demontimin e armërve pikërisht në Gërdec, ndërto dhe personazhi i njohur Patrick Henry. Në këtë përgjigje të Ministrisë së Drejtësisë thuhet se autoritetet amerikane kanë disa pyetje në fakt për prokurorinë shqiptare, në këtë rast për prokurorinë e posaçme SPAK, mbi çfarë qëllimi kërkohet marrja e dëshmisë së këtyre personave dhe shtetasve amerikan, për çfarë do të shërbejë kjo dëshmi, por dhe disa pyetje të tjera për të cilat pikërisht Departamenti i Drejtësisë Amerikane i ka lënë kohë prokurorisë së posaçme deri më 12 maj të këtij viti që të plotësoj këto pyetje, dhe nga ana tjetër ka lënë të hapur mundësinë që dëshmia e këtyre shtetasve amerikan të merret me anë të një videokonference live nga Shqipëria dhe ndërpërmjet pra drejt për drejt nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Vetë zoti Mediu, i cili pas seancës deklaroi se deri në këto momente asnjë nga dëshmitarët që ka pranuar të flasë në këtë proces gjyqësor nuk ka rënduar pozitën e tij penale, nuk ka thënë në asnjë moment që zoti Mediu ka abuzuar me detyrën apo ka shkelur kompetencat si ministër i mbrojtjes, por se vetëm ka zbatuar vendimet e Këshillit të Ministrave dhe nga ana tjetër edhe detyrimet ndërkombëtare që kishte Shqipëria në ato kohë, sa i takon jo vetëm konventave, por edhe aderimit për të bërë pjesë e NATO-s, Aleancës së Atlantikut të Veriut. Seanca e radhës është lënë më 13 mars, ndërkohë që SPAK ka përsëritur fletirjen për disa personazhet e tjerë që kërkon të merren në pyetje, ndërto edhe për biznesmenin Mial Dili Orgji, i cili nuk është paraqitur për të dytën herë, ndonse është kërkuar nga SPAK si dëshmitar dhe është thirrur në këtë proces, e së bashku me të edhe për Anjola Agollin, ish sekretarin e Ministrit të Drejtësisë së kohës Aldo Bumçi, e cila gjithashtu nuk gjendet nga policia, për SPAK kërkon që ta marrë në pyetje së bashku me ish shefin e shtabit të forcave të armatosura Luan Hoxha, i cili sipas informacioneve, megjithëse dihet se është jashtë territorit të Shqipërisë prej vitesh, SPAK nëpërmjet policisë dhe fletires ka dashur të ta njoftoj për ta marrë atë në pyetje. Ndërkohë që zoti Mediu, i pyetur nga mediat në rast se ai do të pranojë që të dëshmojë në këtë proces, pasi është në listën e personave që kërkohet të pyetet nga SPAK, është shprehur që do të konsultohet me avokatët e tij, pasi të përfundojnë dëshminë të gjithë personat e tjerë, dhe sipas tij ai ka interes pra që të prononcohet, pasi në 17 vite nuk është pyetur asnjëherë
nga Prokuroria Shqiptare lidhur me tragedin e Gërdecit atje ku më 15 mars të vitit 2008 humbën jetën 26 persona dhe u plagosën qindra të tjerë. E kuptoj, mirë Eni, faleminderit.